Është koha që t'i themi mirë mbrëma, mysafire son që është në bisedën qëndrore, zonjës Lebibe Topalli, e cila është njëkohësisht edhe profesoresh, drejtoresh e Mural Fest. Me të do të flasim rreth aktivitetit të këtij festivali dhe jo vetëm, edhe për veprimtarinë tuaj. Faleminderit që ndatë kohë dhe erdhët në 21 grad. Faleminderit edhe juve për ftesën. Kënaqësi tash të bisedojmë për këtë temë, meqë edhe moti disi na u përshtat, është një farë romantike e krijuar sonde. Është një mot shumë i këndshëm, as vap, as një freski shumë e mirë. Ata që kanë rënë pishinë kanë thënë mos miri, tamam, 21 gradë. Për shembull Loriku që kanë rënë pishinë. Lebibe, ne jemi takuar shpeshherë, kemi përcjell Mural Festin, po më pak punën tuaj si piktore. Po si të qofë, ne jemi në këtë sezonën kun rrugët e Kosovës flitet shumë gjermanishtja, edhe mirë që flitet, po më qenë se përmende fjallën romantike, gjermanishtja nuk njëhet si një gjuhë romantike përgjithsisht. Gjuhë e ashpërë? Ashtu tinglon. Nina tinglon. Po e ka një fjallë të bukur gjerman që tinglon atë qëmbël. Ajo fjalla maler mës është? Jo, jo, është ojro. A, ojro, ti, unë, dyku tjetër, unë të artin gela ti. Ojro është. Po, zdo të flasim për euro, do të flasim për atë maler. Mua për kundra zi për ndryshme që e hape këtë tim, ajo ojro nuk më pëlqen fare. Shumë bukur të ngëllon, shumë bukur, sidomos për disa vesh specifik. Maler, gjermanisht, thonë edhe për piktorët edhe për molert. Kur prezentohesh tani për publikun gjerman folës edhe prezentohesh si Maler? Po nuk e di, Maler edhe të një përdoret edhe ka shumë persona që nuk din me bodalimin piktura për Maler, po është e vërtit që mu personalisht të më ka ndohë, sidomos kujtohet 2004 e kur kom pas fillu me muralet e mdoja në qytetë, edhe një plak po më vazhgonu për shumë punimin. Si në artiste që jam analizojnë punimin prej poshtë, prej larkësisë, Bocit, soj ki kvadratin, kështë që ndoshta nuk në ndonë shumë. Po, dalimi është se piktur dhe moler, një piktur të kure lujmë rolin e molerit, jemi jo shumë të përpikt, nuk jemi shumë të pastërt, nuk jemi pedan në pun, edhe liromi shumë në atë kreativitetin tonë, kjo është një dalën, pra, që në dalën i ve. Për para se të thellohemi më shumë të këtema e muraleve, Mural Festit, dua fillimisht të flasim pak për ju si piktore. Qëfar është piktura për ty? Po tash se cili mundet me dhonë një opinion duke bazu nga vetja, për mu personalisht piktura është jetha ja. Si dhe mësë periodën e fundit, sepse ka 22-23 vite që më intenzivisht mire me pikturë dhe nuk mund të apërmëndoj tash më jetën time pa këtë profesionin që e kam. Piktura, sikur se që është profesion me ngjyra, edhe mu, po edhe besoj që se cilit person që e ka marrë këtë drejtën të artit, pikturës, sikur se i jep ngjyrë jetës. Sa je angazhuar në këtë aspekt, marrë parasysh se punoni edhe si profesoresh, sa po ke hapësirë që të kryosh të bësh punime tua? Mendoj që se cili, kur dëshiron me bo diqka, mundet me gjithë ku. Unë e kam një studio në shtëpin time dhe zakonisht mbrëmjeve ja kushtoj spaku 2 orë ndoshta ose nga njerë edhe më shumë, më varët edhe nga koha, më varët edhe nga inspirimi, por definitiv artistit duhet një studio që kur t'hy në studio edhe të mirët edhe me profesionin që e ka, është e vërtet që Mural Festi, pra organizata Mural Fest Kosova, të merë shumë energji, të merë shumë ko, edhe mu merë shumë energji, përveç edhe punës tjetër që e kam si profesorisht e pikturës, por prapë se prapë gjitha këto drejtime lidhen direkt me profesionin që e kam dhe nuk besoj që është humbje kohë qëfë me Mural Fest të mirëm, apo me drejtimi profesionin e profesorisht e pikturës dhe ndoshta krejt ajo puna, angazhimi tërditor, gjej dikon motivë i inspirim të shfryjëm artistikesht në studion tim. Që po e përmend inspirimin, sa është inspirus Ferizaj për ty edhe për artistat? Po... Ku e gjeni inspirimin, nëse jo, për shembull, kur zgjohesh, kur shkon deri në punë ose në Ferizaj? Po, inspirimi vjen vetë vetiu, inspirim Ferizaj vetë si qytet, po një vetë kone fundit shumë si me betone ndërtimet larta, po... Edhe qytetin biznesit e ka marrë... Po, është qytetin biznesit, po si do qovë periferit janë shumë bukra, kemi fshatra shumë bukrat mrekullushme në Ferizaj, si është dhe Jezerci, edhe pa dyshim se
shumica motiveve dhe pikturat mija jam e pejsoje, edhe mi afton dhe shta kalin të që të inspirohesh edhe të nxjerrësh një punë. Lebibe, mban mend si u fute në këtë botën e ngjyrave, të të themi? E mboj mend shumë mirë, sepse ishte një periudhë shumë e vështirë, ishte periudha e luftës, edhe kur të më pysin kur ke fillu, apo ku e ke gjithë inspirimin, si di, unë mendoj që të se cili artist, inspirimi, fatkesisht e unë ishte inspirimi negativ, i gjendjes së rëndë që keshim në atë ku, isha refugjatë, 17 vjeçare dhe në atë moment si refugjatë kam fillu të pikturaj. Si terapi, ndoshta? Po, art është terapi, definitiv art është terapi, edhe për me largu vëmendjen nga e keqja që na ka prekupu neve si popull, edhe kam fillu të pikturaj. Talent e kam pas, e kam dashtë artin gjithmonë, dhe kam gjithë mundësin edhe kohën të pikturaj. Më kujtohet që në të nëntën, pra, ishte ekspozita e pare si refugjate në Turki në atë kohë, edhe prej asaj kohë, si kur u mishrova me këtë profesion edhe nuk jam as pak pishman edhe nuk ja kum këthy shpinën, do me thonë kam qenë besnike prej asaj kohë deri tash. Nërë kjo është moment i parë, kur kam vendos të jam me dëvërtit artist. Pa, ke mendu që, për shembul, e ke ditur se do të kthesh prapë në Kosovë, ma mërmendja, ose të pak të është për logaritur, e ke mënduar qështje në përfitimit se njëri u duhet të jetoj nga profesioni i vetë? Jo unë, po asë një iri që përcaktohet në lëmin e artit, figurativ, sidomos në piktur, nuk besoj që ka tendenca për të bërë milioner ose shumë i pasën, sepse dhije që të ne nuk lërësot edhe arsa duhet. O, për i dare, se... Por, unë kam pasë, personalisht kam pasë një fatë shumë të mirë, që kam mujtë me mbjetu, prej asoj kohë, prej pas luftë e tukje, kam pasë mundësi me mbjetu nga arti edhe me jetu gëgja mirë, kështu që se cili e ka fatin e vetë, edhe unë mendoj që se cili personë se i përkushtohet shumë punës, me vullnet, me një përkushtim të madhë, mendoj që edhe materialisht nuk duhet të qëndroj keqë. Po tani kur këto kamerat, aparatet fotografike janë avancuar, telefonat po kanë kamera shumë të përsosura, në qëfar gjendje është piktura? Po fotografi është fotografi. Normalisht që ka dhe fotografi artistike, fotografi është pjesë e jetës e gjithë neve, por gjithmonë puna dorës është trajtu edhe është respektu edhe është vlerësu ma ndryshe, edhe një skulptur, sepse tashme, ndështë e keni po në rritë sociale, sepse ka edhe makinerit të ndryshme që e boj një mural, e imiton njëtën fotografi e bën mural, por ndryshe vlerësohet një punë dorës artistike, një artisti. Kështu që mendoj që se cila e ka vlerën e vetë dhe rëndësin e vetë. Ty personalisht atë pëlqen për shfoto? Më pëlqen. Unë mendoj që krejt ne që jemi të kësaj fushë, në pëlqen fotografia, edhe i kushtojmë kogja shumë rëndësi fotografisë. Shpesh që e ndoshtë edhe një fotografi e shëndrojmë në pikturë, dhe më thonë e shfrytëzojmë atë fotografinë për me kriju vetë ne. A ka kërkesat tila? Që fotografit, për shembull fotografit familjare, për shembull portretet, të bëhen, a ka filluar të bëhet kulturë, dhe më thonë edhe në poplën tonë? Unë, nga eksperienca ime, është bënë një ndryshim gogja i madhë. Një vitër, si dhe mas para luftës, nuk bëdu me shku në periodën e para luftës, sepse dhjetë situata ka qenë shumë e rëndë, po prej viteve të pas luftës, 10 vitet e para dhe këto vitet e tjera, është bënë një ndryshim gogja i madhë. Tashmë edhe njerëzit janë vedisu, tashmë edhe dhuratat, shembull nëse donë dikush t'i japë një dhuratë për një shtëpi të re dikujt, ose një familjar ose diçka, bëjnë një investim edhe në piktura, kështu që nuk është keq, por kuptohet që ende duhet punë edhe emancipim në këtë fushë. Po e janë të shtrejta, se për shembull unë e di që shumë njerëz kanë dëshirë që ta marrin pak të një fotografi familjare, për shembull, ose një portret një familjari tyre, të ta realizojnë në formë të pikturës, po shumë për i tyre ngurojnë edhe të pyesin se mund të kushtoj shumë. Në shkup të pak të në kanë qmime të larta. Po, si është? Janë të përbalushme? Zakonisht, portretet nuk janë shumë të shtrajta, si portretet me porosi, ndoshta mund të jenë vepra tjera që janë originalet të artistit, normalisht që ato kushtojnë më shumë, po është edhe jo tjetra që ndoshta ka dikur që s'mundet, e donë pikturën e s'mundet me blej, nuk pedi, por ka dhe të tjilë që i kanë kushtet shumë të mira dhe ka raste kur nuk dojnë me shpërblu shambull me blej një vepër artistike, nuk qënë peshë për të nëse ka investu
mos them me qindra mira euro në një shtëpi, kur vije puna te piktura, jo shumë e shtrejt, okay, nuk është e patjetër, ky patjetër në televizor ose në frigorifer piktura. Kështu që varet krejt prej persona. Nisi qytetar, ndoshta na duken shtrejt, po artistët e din kontributin se sa duhet për të realizuar. Vish një duhet një... ta kemi gjithë kjo, se materialet janë shumë të kushtueshme. Mua shpesh herë më vije keq prej studentëve, që kanë zgjedhë këtë drejtim se me të vërtetë materialet janë shumë të kushtueshme, sidomos periudhën e fundit. Ka shumë prej atyre që ndoshta dorëzohen e lën këtë drejtim vetëm për shkak të shtrejtimit, edhe arkitekturë, edhe më vjen shumë keq nëse e kanë lënë gjysmë një ëndër që e kanë nisë një i ri. Më vjen shumë keq, po mund të ketë edhe të tillë, fatkeqësisht. Janë disa stile të pikturuarit. Ja, për shembull, naturalizmi, ekspresionizmi, kubizmi, hiperrealizmi. Si pikturoni ju? Cili është stili juaj? Unë jam me natyrën një jetën e përditshme, jam kogja ekspresive, kështu e shpejtë, ngutshme. Edhe në piktura vrehet kjo ekspresiviteti, vrehet që pikturë. Unë jam në mes të realizmit në mënyrë shumë ekspresive. Ndoshta e marë për bazë një figurë, sidomos kohën e fundit, ciklit e fundit që i kam pas edhe në ekspozitin e fundit në galerinë e ministrisë, Frilling, janë valtarët, vajzat shqiptare, që po valzojnë shumë rrëfeshëm, me një shpejtësi, edhe pra janë mënyrë shumë ekspresive, po vrehet që është edhe figurë. Në kjo është stili im, po nuk do thotë se këtu do të mbetem, sepse unë mendoj që jo vetëm unë po secili artist duhet të punoj. Do të punoj shumë për me kërkuar ndër nga vetvetja deri të arrij ndoshta edhe një punë tjetër. Po. Po për këtë artin postmodern që i thon, një pikturë bardh ishte, një vije kuqe në mes, shikonte dikush, mundohej t'ia gjente kuptimin. Po, unë tash e mirë apo e keqe se secili e interpreton në mënyrën e vet. Kjo mendoj që është përparësia e artit. Ka persona që dojnë artin kontemporan ose artin modern, instalacione, performance, dhe janë disa rryma të reja të artit në përgjithsi, që janë shumë të kërkuara në përvendet të ndryshme të botës, që së fund me fatmirësisht edhe ne kemi pas fatin si Kosovë, me pas një manifesta 14-ve që ka ndodhë në Prishtinë, edhe ka pas ekspozita, bile është një ekspozit nga një japoneze që është, aja është ka fond bëtrore, dhe kërë kam pa emrin e saj, që po merë pjesë këtu në Prishtinë, është një fat definitiv për neve. Por, më mendoj që artisti, si artist, merë vëmendje kur të mënd tjetë i famshëm. Sepse është e vërtetë që shembull, edhe pikturën e Picassos, dikush mundet me imitu edhe më mirë. Kemi artistë të rinj që mund ta bëjnë pikturën ndoshta edhe Da Vinci-t ose mos them Da Vinci, mos shkoj Da Vinci, Van Gogh-ut ose tjerat, por nuk janë Van Gogh. Zon, ata kanë arrit emrin dhe ne kjo na shtyn neve artistëve të luftojmë në këtë konkurrencë shumë të madhe që është sot në botë. Edhe për me arrit me bo një emër, dhe momenti kur ti arrit me bo emrin, e kinë në shkrimin, njerëzit të vlerësojnë në dashtarë të shkrimin. Pasta në shkrimi shetë, nuk shetë vlera e veprës. Êshtë që kushe ka bëri pari. Ka që një koment, ka që një diskutim rjetës sociale, mbaj mende e kam parë mund këtë muaj. Shite një piktur, ose rëfej se shite një piktur, se jam i sigurt, thjesht ishin hedhë kova në gjyre në pëlhur, edhe shiti për qindra mira dolar. Ka mundësi, tani ne komentojnë, ne që smarën shumë vesh nga bota artit, vitin e kalu me banone, ne keni po, ja ka qenë shumë e komentu me dhe ka morë qmimin e parë, një banone me atë ngjitësi, do shte keni po, edhe është komentu, po pikresht do shte edhe ka qenë edhe qëllimi i kuratorve të ekspozitës, cila po merë vëmendje, cila po cili punim po merë vëmendje ma shumë edhe a jam e fitu. Kreativiteti, pra ndaj po. Në artë nuk është e kufizume, asgjë. Kështu që... Provoni njerës, provoni se mund të shqit një qindra mira euro. Zdijet, dhe kush i ka fatit. Po, si profesoreshe e artit, folëm shumë shkurt në fillim, si punoni me nxënësit, me studentët edhe qëfar... Sepse duhet se arti nuk mund të mësohet, a pajtojni me këtë se është dhuntis, e vetë fjallë artë do të të mjeshtri. A është dhënë ti, a mësuhet artë? Unë do të japë opinionin të. Kur isha në studime, profesorin në thënë të 10% duhet talenti. 10%? Nuk mu ka duk shumë e reale. E ka Riko këtë 10%? Por definitiv, unë me eksperiencen që kam pas, edhe të nëzënësit, ndoshta në klasën e 10 në kanarë kogja datë, po kanë arritë për një periodë shumë të shkurt me të i kalu edhe super të mirin për 3-4 vite,
ose ka pas raste edhe në fakultet, kur kemi qenë një student, po thuaj se mesatar, ndoshta më i dar, ka rrit në fund pak para diplomimit, ta te i kalon atë tjetën që ka qenë shumë i fort. Në arti, varet, thash nuk është relative, është kjo pun, po unë mendoj që talenti po se po, por ndoshta para talentit është pasioni. Definitiv, për me qenë artist, duhet ta duash këtë profesion. Dhe nëse i dashurum në këtë profesion, aty ndërlidhen krejt edhe mundesh me pas sukses. Mm-hmm. Pra pasioni është, mos them para talentit, po ndoshta pa pas talent edhe s'mundesh me pas atë. Këtu vetëm pisha të ndërlidhem. Si ka mundësi që në Ferizaj ka një shkollë të mesme të artit? A ka në qytete tjera, mendoj se është e vetmja apo jo? Ka në Pesh, Gjilanësh, edhe më herët. Prishtinë nuk ka. Nuk ka. Në thonë në Ferizaj ka në Prishtinë. Po mirë, do shkojnë në Ferizaj, ose në Pej. Në Pej është shumë aty, po. Do të flasim sërish, po kemi një përmbledhje, por disa prej muraleve, le të themi, të veçanta, po jo të mos dëshmërinë, se se cila është të veçanta në mënyrën në vetë, të cilat janë realizuar nga Mural Festi në qytetet të ndryshme të Kosovës, po kuptohet veçanërisht në Ferizaj. Pastaj vazhdojmë bisedën pak për moralet. Mural Fest Kosova është një festival artistik dhe qëllimi i tij është të lexojmë në qytetet të ndryshme të Kosovës. Mural Fest Kosova ka për qëllim që në shumë muret të objekteve të ndryshme nëpër qytete të jenë kanavas për murale, që për qëllim kanë ngjarje historike, kulturore, si dhe figura nga përditshmëria e deri tek ato fantastike. Muret të ndryshme të ndërtesave në qytetet e Kosovës tashmë janë qëndruar në vepra arti, në murale të ndryshme, duke filluar nga vendi ku është themeluar Mural Fest Kosova, Ferizaj e duke vazhduar në Prishtinë, Gjakov, Viti, Prizren e tjera. Muralet janë bërë simbol të komuniteteve, që i ftojnë ato për të festuar trashëgiminë dhe historinë e kulturës së tyre. Realizimi i muraleve është një nga projektet më të vështira për të realizuar, jo vetëm nga ana teknike, por edhe nga ana artistike. Pas së cilës vepër arti ka dhe një ide, një imazh e mesazh të lidhur ngushtë me historinë. Kur shumë fotografë të njohur të botës gjatë periudhës së luftës kanë shkrepur fotografi dhe kanë fiksuar momente në shirit. E tash në festivalin Mural Fest Kosova ato momente historike po shtrihen në murale. Por edhe duke paraqitur figurat të përveçme, si ajo e të jashtëzakonshmes Nexhmie Pagarusha me portretin e së cilës Prishtina është zbukuruar. Mural Fest Kosova ka realizuar portretin e Bilbilit të Kosovës afër Filharmonisë së Kosovës dhe ka rikthyer në kryeqytet buzëqeshjen e divës tonë. Disa momente të veçanta nga realizimi dhe inaugurimi i muralit të të madhës Nexhmie Pagarusha. Nga Prishtina vazhdojmë në qytetin e festivalit në Ferizaj, duke e shëndruar në mural Rita Orën, një nga emrat më të dashur në fushën e muzikës, sukseset e të shumta të së cilës kanë bërë krenar këtë kombin. Mural Fest vazhdon angazhohet dhe kontribon në promovimin e kulturës tradicionale shqiptare. Më shumë se 4 milenjume të kulturës shqiptare pasqyrohen përmes gjybletës së cilës i u kushtuar një mural tjetër në Gjakov. Gjubleta është një veshje karakteristike e cila hasë që nga milenjumi i dytë para erës sonë, përmes motiveve dhe emblemave të thurur në të. Ajo është njëkohësisht provë e qartë e përjardhjes i lirë të kulturës shqiptare. Pianoja e Leartit, i punuar nga artisti nga Spanja. Dridali kapi vëmendjen e të gjithë qytetarve brenda dhe jashtë Ferizajt, për të shënuar temën on-offline e cila promovon integrimin e të gjithë individeve në shoqëri. Dridali vendosi ta pikturoj Leart Gashin, një muzikant i ri që tregon se një kromozom më tepër të bën më unik. Dridali e paraqet Leartin për atë që është një muzikant i talentuar me shpirt artistik.
Leartin është një pianist i ri nga qyteti i Ferizajit. Është një artist që siç thuhet në flamenco, ka dudende. Një mural tjetër i kushtohet të pagjeturve dhe familjarëve të tyre, që ende presin e presin. 1637 nuk është veç një numër. Ky mural është i referuar fotografisë marrë nga fotografi Hazir Reka. Mural Fest ka për qëllim që të transformoj Ferizajin në qytet të muraleve dhe hapësirë të veçantë je prezantimit të gruas në hapësira publike, në këtë rast përmes muraleve. Ekipi i Mural Fest 95% është i përbërë nga vajzat dhe gratë të gjeneratave të ndryshme. Një rëfim i shkurtër për muralet, duke pasqyruar një pjesë të vogël nga numri kaq i madh i muraleve që janë punuar në qytete ndryshme në Kosovë. Po Lebibe, unë mbaj mend, meqense që nga fillimi pak a shumë kemi ndjekë të mosum kolekte mi, kështu që jam informuar për ecurinë e festivalit Mural Fest Kosova. Ka qenë një kohë kur shumë njerëz kanë thënë se po i shkaravitni muret. Një koment? Gjithmonë po lidhemi të shihet e njerëzve që janë të ndryshme, kuptohet. Tash 100% s'mundesh më pëlqej gjithve, po është e fakt që pëlqejet. Sa do kudo, 1% më e madhe qytetarëve është që e duan Mural Festin. Ndoshta vitet e para ka qenë kjo dilemë më e madhe, normalisht e dhe arsyetoj, sepse ishte viti i parë dhe nuk kanë pas një përvojë të tillë, ishim të parët me murale në hapësirat më dhaja. E gjithmonë hapësirat publike konsiderohen si ose s'është e jotja diçka, është e gjithve, por mendoj që me edicion e pare dytë e tutje, janë bindë dhe qytetarët se me të vërtet jemi duke bo një pun të mirë, edhe pat mirësisht, tani me kemi respekt, gëzojmë respekt, nga qytetarët tonë, mos plasë edhe për më largë. Është natyrshme që ky festival filloi në Ferizaj, se për faktin se murali i famshëm i kamaririt ka qenë simboli qytetit tuaj. Por se nisi krejt si ide? Ka qenë dhe është, dhe më thonë është një mural që daton shumë ati, nimi që nga 67-a, me gjithë se kemi kërku, edhe kemi gjithë qënime që është edhe maherët, prej 61-tës kemi gjithë fotografi, po fatë kërësisht nuk kemi arrit me gjithë autorin kush e ka realizu, dhe jemi ende në kërkim. Ka fjallë që është Anton Gjoni, një artist nga Zymi që ka jetu në të kone Ferizaj, por nuk është diçka e vërtetu me ta mansakt. Por është, ka qenë një inspirim i grupës atëherë që të fillojnë iniciativat pra me murale dhe kemi një mural që në identifikon i vesu qytet dhe hajde të bëjmë diçka, të bëjmë unik dhe mirë është jemi në rrugën pra me ndhe që shumë të duar. Bile ku në fundit nuk e di sa keni pas rastin me pa që kemi publiku edhe një anket, kemi bo një anket për me marrë opinionin të qytetarve edhe atohën negative nëse i ka dikush, edhe atohën pozitive, taman dëshirojmë që të marrëm opinionin e gjithve, sepse me të vërtet është një përgjegjësi e jona, sepse ne jemi duke bërë vepra në punimet në hapësirat publike, dhe gjithë së bashku të marrë mendimet edhe të bëjmë një punë të mirë të muraleve pra dhe për qytetin tonë. Ky festival për fat mirë është bërë tradicional dhe shpresoj që ta ruaj traditën dhe të realizohet në vijueshmëri, ndonë se me mbështetje ose jo institucionale nga organet kompetente shtetërore, por dua të di pak për pjesën e dytë të edicionit të si vjetëm, i cili do të realizohet nga 22 gushti deri më 30 gusht, nëse nuk gabohem atë periudhë, do të marrin pjesë artist të njohur ndërkombëtar. Pra, Mural Festi daton që nga viti 2016, kemi 7 vite ekzistencë dhe është e vërtet që trajtojmë në time të ndryshme. Për njëve fokusi kryesor është festivali, ajo java e festival kur i ftojmë artistën të ndryshme ekspert kësoj fushe. Por ndërmjet para dhe pas festivalin e gjithmonë kemi aktivitete të ndryshme. Dhe më thonë, kemi aktivitete artistike, por sensibilizuese, por edhe punëtëri të ndryshme, ligjërata të ndryshme, me temat të caktuara. Së fundin në muajin maj, pra me 7 maj, kemi pas edhe edicionin e 7 me temën on offline, një temë pak më ndryshe,
edhe tani më jemi në përgatitje të pjesës së dytë të këtij edicioni, kuptohet on offline. Kemi të ftuar dy artist, super artist amerikan dhe kemi fatin edhe mi shumë të lumtur që do të jenë pjesë e jona sidomos Pat Perry, që është hera e parë që ai vjen jo vetëm në Kosovë, por në Ballkan dhe ka një reputacion dhe një respekt shumë të madh si artist në përvot. Edhe jemi shumë të lumtur që do ta kemi Pat Perry-n. Gjithashtu do të jetë edhe Axel White, i cili ka qenë edhe kurator i edicionit Tone Change para 3 viteve. E kësaj herë kemi ftuar si artist. Kretë ta dy artist për prurin e tyre në ndihmën ambasada Amerikës. Gjithashtu kemi në plan të zhvillojmë, të realizojmë fakte edhe dy muralet e tjera nga artivistët tanë, sepse Mural Festi ka një grup informal brenda vetës, me një numër jo të vogël, deri 80 artistë të rinj nga gjithë Kosova, po kryesisht janë nga Ferizaj, edhe këta janë aktiv tërë kohën, dhe ne po mundohemi prej fillimit deri tash po mundohemi të nxjerrim kuadrat tona, do të thonë i pamë në klipin që murali te stacioni refugjatë që është nga pranvera dhe një grup i artistëve ta. Gjithashtu është realizuar një mural me përmasa të mëdha për të zhdukmit e luftës që kanë realizuar 18-19 vjeçar dhe ka dalë një mural i suksesshëm. Don dal nga dal nga vitin e vet ne sikurse po zhvillohemi vet artistikisht, edhe këtu është edhe qëllimi pra i Mural Festit. Pra përveç artistëve të huaj, ne zhvillojmë punëtëri të ndryshme që potencialin e tyre e marrim edhe mundohemi që të rritemi në vet artistikisht. E përmendë që ambasada amerikane po ndihmon, shqyr që e kemi ambasadën amerikane për shumë çka jo vetëm për artin. Artistë shumë e fat, definitiv na kanë përkrah. Po Ministria e Kulturës, Ministria Kulturës ose komunat. Të jem e sinqert, kone fundit edhe kemi bë postim, kemi bë një reagim, jemi zhgëny shumë si Mural Fest sepse ne më vetë se kemi dëshmu, sepse jemi 7 vite ekzistencë dhe kemi dëshmu që jemi organizuar serioze punojmë, edhe pse mos përkrahet Mural Fest nga institucionet këto, është pak e çuditshme. Shumë e çuditshme, por unë po shpresoj që të bëhet një ndonjë rishikim edhe të mirë parasysh edhe ankesa që keni marrë nga ministria, keni marrë. Nuk kemi marrë realisht, me thonë realisht, realitetin është që 7 vite ne jemi, një vit na kanë ndihmuar ministria, domethënë që 7 vite vetë vitin e kaluar na ka përkrah Ministria Kulturës deri më tani jo. Është pak e çuditshme. Okej, okay, a ka gjasa që mund të ketë në ministri nga ata që mund të kenë komentu tani, hipotetikisht po flasim, se po shkaravitën muret? Unë nuk besoj në këtë aspekt, sepse janë përkrah dhe iniciativet të ndryshme të muraleve. Ndoshta më pak profesioniste se sa i që jemi ne. Ne jemi të profesionistë kësaj fushës, dhe më thonë është përkrah, ndoshta një grup krejt tjetër, si me thonë, eksperimental, e kanë realizu murale me financat e Ministrisë Kulturës. Po komuna besoj unë bështet? Po dhe mbështetja komunës nuk është në nivel të kënaqshëm. Gjithmonë arsyetimet komunave janë që buxheti është shumë i vogël. A shumë aktivitete artistike e kulturore ka në Ferizaj që... Ka, është e vërtet që ka aktivitete kulturore, por mendoj që edhe drejtoria e kulturës të ne, po edhe institucionet më lartë të ministria të të bëjnë një farë loj filtri, të dim se cila organizatë është më të më serioze, cila javlen të përkrahët e tjerë. Po prapë më vetim me shpresën se do të vazhdojnë tuti. Ne jemi shumë përkushtum, të betum, në këtë punën që e bojmë, edhe nuk themi pas, tash pat i mira apo i keq, më shumë kemi përkras donator të huajt, se sa institucionet tona. Dy pyetje të fundit. Por edhe biznesin, nuk duhet të janë ashkaloj, biznesin edhe punë vullnetare të ekipit të Mural Fest, sepse ne si Mural Fest i japim gjithçka nga vetja, vetëm për me arritje. E kemi parë dhe dëshmuar besoj. Dy pyetje të fundit, për të parë një përgjigje vetëm me shifër, sa murale janë realizuar deri më tash? Nuk i kemi bërë një numërim, sepse tash mbaret a hynë dhe grafitit e vogla në atë grup apo jo. Dikun 100 do t'jenë janë në Ferizaj, edhe muralet më dha dhe të mesme, por kemi realizuar edhe në komunat e tjera, së fundëmi kemi dalë edhe në Prishtinë, kemi pasë në Gjakovë 3 muralet në vitin kalumë, pak në Prizren, në Kamenisi kemi pasë 3 muralet të më dha, po në Prishtinë kemi pasë një projekt para 2 viteve, pika-pika mushet Prishtina, që kemi shëndru disa trafo me artistën vistat e rinjë, disa trafo mi që në mjëdhon gjyrë, mjëdhon atë, dhe nëse kërë, a veç në Prishtinë, vetë atë periudë, një që në të njime kanë qenë, dvukla, jo shumë të mëdha, dy murale më të mëdha, po ndoshta në total 100-200 mund të jenë.
Sa është pyetja fundit? Sa është gjatësia këtyre moraleve që i bëni ju? E biseduam pak edhe para se të hyni në emision, thash, sa gjatë qëndrojnë, thash, ato morale, ato janë ndikojnë kushtet atmosferike. Po, është tash mbartë edhe objekti se se ku qëndron, materiali ku është punuar. Por ne mundohemi të jemi shumë të kujdesshëm në materialet që i marrim, për ta arsye investimin më të madh e bëjmë në materiale, sidomos në ngjyrat. Ngjyrat duhet të jenë shumë cilësore, sepse bëhet një investim goxha i madh. Investim materiale dhe artistik. Tash një vepër ka që për një artisti shumë të njohur, sikur se që kemi pas votën që do t'i kemi, edhe të realizohet punimi me ngjyra një muaj, dy muaj, mos kena fat më shumë. Ka murale që janë prej edicionit parë deri tash, 7 vite, dhe janë ende të freskëta, pothuajse si vitin e parë. Ngjyrat janë kvalitative edhe ne zakonisht japim garancion qoftë donator ose diçka, japim garancion deri 5 vite, por 10-15 vite qëndrojnë muralet. Okej. Okay. Ka gjasa që ta te i kalon me gjatësi këto murale të reja të kamarierin e Ferizajt? Nuk besoj, kamarieri ka vlerën e vet. Ai nuk mundet me dal përpara asnjë mural tjetër. Atëri shumë i vjetër dhe simboli i qytetit. Vërtet faleminderit që erdhe sonte. Presim që shohim Ferizaj, por jo vetëm, gjithandej Kosovës, pse jo, gjense na ndjekin edhe në Maqedoninë e Veriut, të bëhet Mural Fest Macedonia. Faleminderit shumë edhe nga unë. Faleminderit edhe juve për ftesën.